Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderimet janë për Allahun Gjelle Gjelalu, atë falenderojmë për ti fali dhe ndjes kërkojmë selamet më të përzemërta dhe më të ngrohta zotëriut ton Muhammedit alayhi salatu wassalam, ja dërgojmë familjes ti, shokëve ti dhe gjithat atë të cilët e ndjekin, e pasojnë dhe misionin e besojnë. Të nderuar teleshikues, më lejoni fillimisht t'ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatita Allahut Gjelle Gjelalu qofshin mbi ju. Jemi muaj në shenjtë të Ramazanit, muaj ky ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka informuar duke thënë se në këtë muaj hapen dyert e xhennetit, mbyllen dyert e zjarrit dhe xhehenemit. Lejoni që disa çaste t'i kalojmë në rrugën për në xhennet, rrugën për në aty ku Allahu ka përgatitur shpërblim të veçantë për besimtarët të cilët veprojnë, punojnë sipas udhëzimeve të Allahu Gjelle Gjelalu. Xhenneti është një vend banim ku Allahu e ka përgatitur për njerëzit të cilët Allahu Gjelle Gjelalu i thënë gjithmonë jetën e tyre po. Dhe aty ku kanë ndaluar, ata nuk gjenden dhe nuk janë prezent. Xhenneti është një rrugë ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na informon në hadith kudsi nga ana e Allahut, ku thot a'dadtu li ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kam përgatitur për robërit e mi të mirë atë që syri s'ka pa, veshi s'ka dëgjuar dhe as mendja njeriut nuk ka imagjinuar. Për këtë arsye, xhenneti është një përgatitje e veçantë nga ana e Allahu Gjelle Gjelalu. Ai vend ka rrugën për të drejtuar drejt tij. Kurani, Islami na ka informuar të cilët janë ato rrugë dhe të cilët janë ato shkaqe të cilët na shpihen drejt xhennetit të Allahu Gjelle Gjelalu. Prandaj më lejoni që ti dëgjojmë së bashku e pastaj në jetën tonë ti praktikojmë dhe zbatojmë. Fillimisht si rrugë e parë, si qels i parë dhe sebeb dhe shkak i parë për të na drejtuar dhe orientuar ka xhenneti është besimi. Besimi plus vepra e mirë. Besimi është ai qelsi kryesor i cili na drejton drejt xhennetit të Allahu Gjelle Gjelalu. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nuk do të hyni asnjëherë në xhennet përderisa nuk besoni. Dhe nuk do të besoni përderisa ta respektoni dhe ta duani njëri tjetrin. Dhe nuk ta doni dhe nuk do ta respektoni njëri tjetrin përderisa nuk i jepni selam njëri tjetrit. Prandaj ka thënë hapeni selamin dhe përshëndeteni, sepse përshëndetja ju çon drejt dashurisë, dashuria ju çon drejt imanit, imani ju çon drejt xhennetit. Allahu Gjelle Gjelalu për këtë kriter ka thënë: "Walladhina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Ata të cilët kanë besuar dhe kanë vepruar punë të mira, të cilët janë banor të xhennetit, ata aty gjithmonë do të qëndrojnë. Në këtë formë dhe në këtë mënyrë, në Kur'anin famlar do të hasim në shumë ajete kuranore. Për shembull, innal ladhina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im. Vërtet ata të cilët në zemrat e tyre flen imani, veprat e tyre flen islami, veprojnë vepra të mira, ata do të jenë në xhennete përplot me begati. Prandaj, ne kemi nevojë ta ripërtrim imanin me Allahun Gjelle Gjelalu. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: "Jaddidu imanakum bi la ilaha illa Allah." Përtrijeni imanin me la ilaha illa Allah, sepse thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, imani vjetrohet ashtu siç vjetrohen robët e juaja. Prandaj kur të vjetrohen robët tona ne i ndrojmë. E imani jon ka nevojë një refresh, një rifreskim, e kjo ndodh me fjalën la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Prandaj imani
plus vepra mirë. Nuk mjafton vetëm besimi, vetëm mu shpreh si besimtar dhe me thonë valla jam musliman edhe mjafton. Jo, do të vazhdojmë, do të reflektojnë tek ne frutet. Përderisa ne mbjellim një farë në kopshtin ton, normal që fara i jep frutet e saj, del pema dhe pas saj dalin frutet. Po ashtu imani jonë është në zemrat tona, ajo shprehet përmes gjuhës tonë dhe frutet janë veprat tona të mira që i veprojmë gjatë ditës dhe gjatë natës. Prandaj ky është kushti themelor dhe kryesor që të shtektojmë dhe t'i drejtohemi xhennetit që Allahu ka përgatitur për njerëzit e devotshëm. E dyta me radhë, si kusht, si sebeb dhe shkak që na mundson hyrjen në xhennet është devotshmëria dhe devocioni. Friga e Allahu xhelle xhelalu. Devotshmëri nënkupton Allahu aty ku ka urdhëruar, në prezenca jonë me qenë aty. Aty ku ka ndaluar, ne mos me qenë aty. Devotshmëri nënkupton friga Allahut, të respektuarit të Kur'anit, pranimit të caktimit të Allahu xhelleshanu, me pranu atë që Allahu ka caktu qoftë e mirë apo e keqe, dhe e katërta pregaditja për botën tjetër. Devotshmëri nënkupton me përkujtu Allahun edhe mos me haruat, me falenderue dhe mos me e mohue, dhe me respektue dhe mos me e neglizhu urdhën e Allahu xhelle xhelalu. Prandaj në Kur'an Allahu shumë bukur dhe qartë na tregon dhe na informon duke thënë wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Shpejtoni, nxitoni në xhennetin e Allahut i cili është i gjerë sa toka dhe qiejt. Ky xhennet i gjerë sa toka dhe qiejt është përgatitur për njerëzit të cilët kanë devocion dhe kanë frigën e Allahu xhelle xhelalu. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimin al ghayz wal 'afina 'an nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ata të cilët shpenzojnë edhe kur janë në lehtësi, edhe në vështirësi, edhe në pasuri, edhe në varfëri, edhe frenojnë mllefin e tyre, edhe investojnë edhe harxojnë të tillët, janë bamirësit, Allahu i don bamirësit. Prandaj devotshmëria është rrugë e cila na shpihen drejt Allahu xhelle xhelalu. Prandaj të vepruarit mirë, sepse çdo urdhër i Allahut është për të mirën tonë. Çdo ndalesë që vjen nga ana e Allahut është për të mirën tonë. Prandaj devotshmëria ka këtë kuptim dhe ne të jemi vigjilent dhe kemi parasysh që devotshmëria është shumë hap me rëndësi që të shtektojmë drejt xhennetit. Po ashtu prej rrugëve dhe qelsave të cilët mundsojnë hapjen e derës së xhennetit është morali i mirë, sjellja e mirë me njerëzit në përgjithësi, që nënkupton që ti duhet të kesh virtyte dhe vlera këto të cilat patjetër duhet ti praktikosh në jetën tënde të përditshme. Mëshira, bujaria, turpi, dashuria për njerëzit, solidariteti, vllazëria, gjitha këto virtyte duhet me qenë të ngjitura në jetën tënde dhe mos më nda asnjëherë. Është pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cilat janë ato shkaqet që njerëzit i bën më shumë të me hyjnë në xhennet. Është përgjigjur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thënë se më shumti që është sebeb edhe shkak që njerëzit për të hyrë në xhennet është sjellja e mirë, sjellja korrekte me njerëzit, morali i lartë dhe devotshmëria. Për këtë arsye, devotshmëria dhe sjellja e mirë janë dy elemente dhe faktor kyç që mundsojnë ne të ecim për në xhennet. Morali i mirë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e ka lavdruar me moralin e mirë kur i ka thënë wa innaka la ala khuluqin azim. Vërtet ti o Muhammed posedon vlera të larta dhe jeni në një shkallë të lartë të moralit. Njerëzit prej nesh nuk shohin imanin. Imani nuk shihet, ajo është një çështje sekrete mes
nesh edhe Allahut. Njerëzit që shohin edhe ndjejnë prej neve janë sjelljet e mira tonat. Nëse i kemi të mira, ato ndikojnë pozitivisht tek ta. Po nëse i kemi të këqija, ato me siguri do të kenë një efekt negativ. Prandaj morali i mirë është njëri prej sebepeve dhe shkaqeve të cilët mundson hyrjen në xhennet. Allahu përmirësoft sjelljet dhe moralet tona. Prej arsyeve dhe mënyrave dhe metodave dhe rrugëve që na shpihen drejt xhennetit është edhe pendimi. Me ju kthy Allahut. Tash është muaji i Ramazanit, ne shprehemi gjithmonë muaj bereqetit, i pendimit, i rahmetit, i kthimit në rrugën e Allahut xhallal xhelalu. Prandaj nëse pendohemi për atë që kemi vepruar në kaluarën edhe bëhemi pishman, zemra jon digjet prej dhimbjes, prej asaj që ka vepruar në kaluarën dhe ka qenë kundërshtim drejt për drejt me Allahun xhallal xhelalu, dhe ne ndim këtë dhimbje në shpirtin ton dhe e shprehim përmes fjalës ton që i themi o Zot, unë u ktheva në rrugën tënde dhe unë u pendova, dije se Allahu të pranon. Kur'an thot illa man taba wa amana wa amila saliha. Përveç sa atyre të cilët janë penduar, pra janë kthyer rrugës së Allahut, kanë besuar dhe kanë vepruar punë të mira, të tillët janë banor të xhennetit. Prandaj ai i cili pendohet prej një gabimi, sepse nuk është turp me gabu, çdo njeri është biri i Ademit. E biri i Ademit, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, gjithë bijtë e Ademit gabojnë. E më i miri prej tyre është ai i cili pendohet, gabimin e përmirëson. At-taibu min adh-dhanb kaman la dhanba lah. Ai i cili pendohet prej gabimit, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sikur mos të ketë gabim. Shiko mëshira Allahu xhalla xhelalu. Troket kur dën, kur dëshiron ti, para se me të ardhë vdekja, sepse vdekja është një pikpyetje e madhe, një sekret që nuk e din askush. Shpejton pendim, sepse vdekja është çasti i cili do të vjen dhe nuk na pyet dhe nuk i intereson a jemi gati apo nuk jemi gati. Mirë, po ne paraprakisht duhet të përgatitemi me pendim, sepse ai Allahu pra i pranon lutjet tona dhe e pranon pendimin ton. Ja ju alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Po ju që keni besim, ktheuni Allahut, pendoni Allahut sinqerisht. Pra mos ju ktheuni edhe një herë gjunave. Pendohuni me zemër, ndini keq ardhe për atë që keni vepruar. E jo në sabah mu pendu e në akşam i gra përsëri punës keqe. Ky nuk është pendim, ky është shkatrim për veten tonë. Prandaj pendimi është rrugë, dhe se njëtën tonë të përditshme, nëse shikojmë dhe logjikojmë, deri 11, 12 dyrt janë qelë, apo dyqanet. Pas 12-ve nuk punojmë. Mirë, po dyrt e Allahut për fat të mirë, 24 orë pa ndërprer janë të hapura. Mirë, po a ka kush që troket, a ka kush që i kthehet rrugës së Allahut. Prandaj nëse pendohesh, gjunahet të falen, dhe masi të falen gjunahet, me siguri ke marrë rrugën e duhur drejt rrugës së Allahut xhalla xhelalu dhe drejt shpërblimit të tij, pra xhennetit. Prej rrugëve tjera të cilët na mundsojnë udhtimin drejt xhennetit është edhe kujdesi ndaj jetimit. Shumë kemi njerëz të pasur, të cilët pasurinë e tyre dhe për pasurinë e tyre do t'japin llogari. Mirë, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se ai njeri i cili ka mundësi me kujdes për jetimin, me kqyr hallin e tij, e jo me ja hangër mallin e tij. Innal ladhina ya'kuluna amwal yatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ata të cilët e hajnë mallin e jetimit në mënyrë të padrejtë, ata thot në Kur'an do të hynë në zjarr, do të hynë në zjarr. Për këtë arsye kemi kujdes ta trajtojmë jetimin në mënyrë me mëshirë, me dashuri dhe dëmshuri, e jo mi bërë padrejtësi. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yetimi ka hatejni fil janna. Unë dhe ai i cili kujdeset për jetimin jemi së bashku kojshi në xhennet. Shiko, je kojshi pejgamberit alayhi salatu wassalam nëse kujdesesh për një jetim. Kjo është rrugë dhe metodë kujdesi dhe solidariteti me jetimet, ata të cilët i kanë humbur prindërit e tyre, ata të cilët kanë humbur babën e tyre e kështu me radhë.
Po ashtu prej rrugëve të cilët na shpihen drejt xhenetit është edhe kërkimi i diturisë. Me kërku diturin, me dasht librin, me dasht mësusin, me dasht profesorin, të cili të mëson edhe të edukon. Thot Muhammedi alayhi salatu wassalam, men seleke tariqan, jeltemisu fihi ilman, sahhel Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Ai cili merr rrugën drejt dituris, e kërkon diturin, Allahu do t'ia lehtësoj rrugën për në xhennet. Shikoj çfarë nxitje dhe motiv nga Muhammedi nxitje nga pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili na nxit me kërku diturin, me dasht shkencën, me zbulu diçka tre, e jo me prit gjërat prej të tjerëve të në zbulojnë edhe pastaj të na ju ofrojnë. Jo, kokën Allahu na ka dhuru për të praktiku, për të punu, për të mësu, dhe jo për me lënë me një vend në qyshe edhe me godit dryshku. Prandaj kërkoje diturin, lype diturin, qoftë në xhami, jashtë xhamis, në shkollë, në fakultet, universitet, ku ta diune, ajo është rruga e xhenetit. Shiko, pra Islami inkurajon, na jep kurajo që të kërkojmë diturin dhe ngrit lart shumë shkencën dhe dietarët. Prandaj dituria arrihet përmes mundit, arrihet përmes udhtimit, përmes kërkimit. Dhe pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kërkimi i diturisë është farz dhe obligim për çdo mashkull dhe femër. Për këtë arsye, kur kërkojmë me qenë në shkollë, me mësu diturin, kërkojmë me qenë tin në xhennet. Kështu ta trajtojmë librin. Pra libri është dhe lapsi janë rrugë të cilët na çojnë në xhennet. Me lën librin anash, me lën lapsin anash, me mashtruhe e tjera, edhe kinse më ushit njeri i ditur, normal që besim mrapa dhe jemi larg xhennetit. Prej atyre gjërave dhe e fundit, edhe po e përfundoj, është për gruan, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë myshdë, thot idha sallatil mar'atu khamsaha. Nëse gruaja i fal 5 kohët e namazit në kohën e vet. Wa samet shahraha, edhe agjeron muajin e shenjtë Ramazanit. Wa hassanat farjaha, edhe ruan derin dhe karakterin e saj. Wa ata'at zawjaha, edhe e respekton e dëgjon burrin e saj ditën e Kiametit si shpërblim këtyre 4 veprave që i ka vepruar, i thuhet në ditën e Kiametit urdhnon në xhennet, prej cilës derë dëshiron hyn. Prandaj këto janë disa rrugë prej shumë rrugëve të cilat na shpihen drejt xhennetit. Mirë po, ajo çka është themelore dhe thelpsore, në fillim thamë është besimi. Prandaj ti kthehemi besimit, ti kthehemi veprave të mira, sepse ajo është rrugë që na gëzon dhe na fut lumturinë në zemrat tona, edhe në dunja, por edhe në ahiret. Lusë Allahun xhallal xhelalu të mundson për zemrat tona iman, për veprat tona islam, të jetojmë me iman dhe Kur'an, të vdesim me shahadet dhe Kur'an dhe të ringjallemi me Muhammed Mustafa në ditën e Kiametit.